Jemi pranë shkëmbit të Kavajës, konkretisht do të shkojmë tek banesa e zonjës Tatiana. Ajo nuk është shqiptare, është një shtetase nga Ukraina që ka vendosur të jetojë dhe të punojë në Shqipëri, mirë po me sa duket jeta i është kthyer në një ferë të vërtet. Shkak për këtë, është bërë një faturë tepër e majme për sa i takon ujë të pishë. I'm Tatiana from Ukraine. My problem so big now with water. Because 2 years ago I bought here this small flat. Tatiana, po na shpjegon se ka bler një apartament të vogël para 2 viteve dhe për disa kohësh ka një problem me faturat e ujit të pishëm. Ajo tregon se kur bleu shtëpinë ndryshoi dhe macin e ujit, por pas 2 vitesh pase shënonte mbi 1000 metër kub. Gjë që është e pamundur si pasaj të jetë konsumuar kaj shumë ujë. Teksa ka kërkuar një shpjegim nga ana e punonjësve të drejtorisë ujësjellësit në Durrës, ata si pasaj i kanë thënë se ky konsum është normal, nuk është një problem. This not problem, it's normal. Tatianës ju desh që në temperatura shumë të larta të verës, në munges të ujit, të gjente mënyra të tjera të mundimshme, derisa pranoi të lidh një akt marrëveshje për të paguar një shumë prej 2000 eurosh ose 2 milion lekësh. Megjithse nuk i dhan asnjë lloj kopje. No, I don't have now this any documents. I don't know why. I asked them. Tatiana na ka shpjeguar gjithashtu se apartamentin e ka marr pa ndonjë detyrim të pashlyer dhe se për më tepër ajo banon atë në periudha të caktuara, ku çdo muaj madje paguan të gjitha detyrimet sa i takojnë, jo vetëm ujë të pishëm, por në përgjithësi për çdo detyrim tjetër. Dhe kënë fakt është maci i banesës së zonjës, është maci ujë që ka këtë vlerë aktualisht momente që jemi duke folur, 1287 shënon, është një vlerë në fakt shumë e madhe për metër ku ujë dhe pyetja është se si mund të jetë konsumuar një shumë e tillë kaq e madhe në një moment që apartamenti është i vogël dhe zonja që është një shtetase nga Ukraina, herë qëndron në Ukrainë vendin e saj dhe herë vjen këtu në këtë zonë. Pra është pak e çuditshme që të jetë një shumë e tillë kaq e madhe. Nëpërmjet kamerës së fshet, zonja do të shkojë për të disa të herë në fakt i drejtohet drejtorisë së ujësjellësit këtu në Durrës për të kuptuar se pse nuk është pajisur me një kopje të paktën të asaj çfarë ka në shkruar së fundmi dhe të kërkojë një llogari se pse është mbi faturuar kaq shumë. Juristi? Ja. Nuk po marrë dot faturat ku ka gjeru i zonja. Në bëgjë një kërkes dhe duke të pjesit në mundin në dhe, që a vendosë? Normalisht do të të di se pse i keni bërë një kontratë që nuk e ka e para konstituar kontratës. Ajo ka qenë dy lexues që janë larguar dy nga puna se kanë pas probleme pa veshur këtë pjesën e tarifës së shërbimit. Nuk po provojnë fare më nga. Po realisht janë sasi metër kub në matës. Tash se si janë ngjuar ato metër kub se ja kanë bërë Tatianës. Se... Po punojnë si duke qenë foto po thonë duke. Ja kanë foto pa metër shërbimit. Dhe në momentin që është bërë verifikimi, metrat kub që ka, domethënë janë efektive në sahate. Asnjëherë në asnjë zonë kam diskutuar këtë, asnjëherë në asnjë rast nuk ka ardhur që të bëj një ankesë siç e bëri dhe tani. Ka konstatuar madje ka pasur dyshimi që ka patur dhe lidhje të jashtëligjshme aty. Dhe juve si drejtori nuk keni shkuar, pra nuk keni shkuar për të verifikuar situatën, por ajo pretendon se është shantazhuar ose detyruar nga drejtoria e ujësjellësit për të lidhur këtë akt marrëveshje sepse në fund fare asaj nuk i kishte mbetur më asnjë lloj mundësie tjetër përveç se të lidhet këtë se mbeti pa ujë në pikun e VAPS. Të gjejmë nëse kjo kontratë mund të zgjidhet, duhet që ta bisedojmë edhe me pjesën ligjore. Po them me të drejtë, ç'pun ka ajo ose ndonjë tjetër që për faj të X punonjësve, asaj sot i vi kjo shumë. Pra, nëse është me drejtorisë. Pra, nëse kjo pjesë ka ardhur sepse punonjësit nuk kanë bërë punën, dhe ne do ta shohim dhe do të marrim masë. Drejtoria ujësjellësit në Durrës nëpërmjet kësaj shkrese na njofton se është e pamundur të vërtetohet se çfarë ka ndodhur përgjatë muajve nëntor 2023, maj 2024 dhe i thotë qytetarit se ajo është në bordh me këtë drejtori. Nuk ka vënë re problematika lidhjet palishme ndër të tjera dhe ka rishikuar edhe njëherë akt marrëveshjen ku qytetarja sipas kësaj drejtorie ka pranuar që në çdo muaj ajo përveç tarifës mujore të paguajë edhe vlerën prej 2000 lekësh.